Ambasadori e shteteve të bashkurat Amerikës Juri Kimu ka dërguar një mesaj të gjithë liderve të partive politike, 24 orë nga publikimi i kandidatve për deputet. Ambasadori ka qene drejt për drejt, teksa sa thasë e nesër do të vërtetohet nëse liderët politik në Shqipëri e duan antarësimin e vendit në bashkimin e Europian dhe demokracin. Listat e paracitura nga partit nesër do të nga tregojnë nëse u e Shqipërisë e kanë kuptuar mesajin nga Shqipëa, nëse janë të përkushtuar për antarësimin në bëhe dhe nëse janë të gatshëm të marrin vendimet e vështira të nevojshme për një të ardhme më demokratike dhe më me prosperitet për Shqipërin. Diplomatia u kujtoj krerëve të partive se Shëba ka që në qartë mbi atë që ju ka kërkuar liderëve politikë. Shëba ka që njerë e qartë në lidhe me përgjësin e udheqtve për të siguruar kandidat të pasër, duke përfshirë edhe respektimin e ligjeve të Shqipëris dhe listën e zez që kanë zesh dash. Si pas kim, kjo është një kriter që politika duhet të përmbush për popullin shqiptar. Shqiptarët nga të gjitha sferat e jetës më thonë se shqytësimi i tyre më i madhë është se korupcioni, mungesa transparentës dhe pandërshkueshmëria kërcënojnë të hartme në fëmijëve të tyre. Në fund kim, shpreu dhe mbështetin dhe i Komisionit Qëndror të Zgjedive që ka një rol thelbësor në administrimin e zgjedive. Ne gjithashtu do të mbështesim fuqimisht Komisionin Qëndror të Zgjedive ndërsa shqyrton të e listave të kandidatove, e cila është një detyrë që duhet të ndërmeret, para se gjithash në emër të votuesve shqiptar. Në orën 24 të datës 8 mars, mbyllet a fati ligjori partive për të dorzuar listën me kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 prilit.